Që ja ku takoj emision të në këte emision të drejt për drejt për tejtë sërimës, do t'jemi në shëqëri të hoqës të krema vdiju, me cilin do të flasim për qështje të ndryshme, për tematikat të ndryshme, cilet a i shpalos në pikat të shkurta në Twitter, nërko e kemi mundësin që ato t'i zgjerojmë këtu në këte emision, andaj juftoj për në ndyqni dhe një kosisht të bëjë një pjesë e këte emisioni në pjesën e dytë, kur do t'jetë edhe mundësia me komunikimin ton me telefonata. Hoqë, mirë se vini. Mirë se takojmë vjerë. Fillojmë me thënien e parë, certifikatën për djalë të mirë ta nënshkruajnë dy prindrit apo njëri prej tyre në mungesë të tjetrit, po certifikatën për burrë të mirë. Kush e nënshkruan? Keni shkruar. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Aftësinë e cilit do për të bërë një gjë si duhet ose për të treguar, për të dëshmuar se kush është, sot mbi të gjitha e konfirmojnë dokumentat e ndryshëm, diplomat, certifikatat e kështu me radhë. Dhe jemi mësuar nga përditshmëria jonë se njeriu për të marrë një certifikat duhet të vijojë një kurs, një trajnim nëpërmjet të cilit synon të avancohet, edhe ai i cili e ka marrë përsi për aftësimin e këtij personi, e këtij kursisti, gjithashtu e merr edhe përgjegjësinë e lëshimit të certifikatës. Me një fjalë, gjithnjë ekziston një person i cili është në gjendje të të vlerësoj për diçka dhe kur aje jep mendimin e fundit dhe e qetë në nënshkrimin e ti, atëherë bota këte e pranon se për një mend është, për një mend je i aftë për atë që thuhet në atë copë letre. Këtë gjendje, këtë realitet unë e kam huazu edhe e kam qitë në një rafsht tjetër që gjithsesi është hipotetik, duke qenë se prindrit apo edhe njëri prej tyre nuk lëshojnë certifikat për fëmijën e tyre, mirë po është një realitet që ata, edhe pse formalisht nuk e bojnë një gjotë tilë, pa dyshim që ata janë më të thirurit edhe, mund themi, edhe më legjitimat që të dëshmojnë për një person se ai është fëmijë i mirë. Për arsye se kotë mundet dikush prej largë të insistoj për të vlerësuar dike, kush do qoftë ai, deri sa prindrit e ti e njohin ndryshe. Pra, si fëmi e kam përqëllim individin në relacion me prindrit e vetë, është vetëm ashtu si e njohin prindrit e ti dhe asesi nuk mund të jetë ndryshe. Këte, sigurisht që duhet ta konsiderojmë shumë serioze, edhe ta trajtojmë me seriozitet skajshëm për arsye se e kemi parasysh që relacioni edhe lidhja me prindrit është një prej sprovave kryesore që të cilave u nështrohet se cili njeri, Allahu i madhruar, pa dyshim që ja ka bot dy sprova kryesore njeriut, sprovën e lidhjes së ti me Zotin edhe sprovën e lidhjes së ti me njerëzit, mirë po Allahu shpesh kur i përmend këto dy gjera, i përmend në një kuptim më të kufizuar, ku thot për shembull, për të parën thot Allahu ka gjykuar ose ka vendosur ose ka obliguar që të mos adhuroni askend përveç ti, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Edhe më njëherë pas kësaj në rrafshin horizontal, do të thonë sprova e parë dhe kryesorja është prindrit. Wa bil walidaini ihsana. Dhe këtë mirësi duhet ta kemi gjithashtu parasysh se njeriu do të dojë natyrshëm të abante. Dhe prindrit janë ndoshta dy krijesat më mirë njohëse që egzistojnë. Për arsye se prindi në asë një mënyrë nuk ja humbë mundin fëmijët të vetë. Për kundrazi, jemi dëshmitarë se ndoshta për çdo ditë ne i dëgjojmë prindrit duke glorifikuar mundin edhe angazhimin e çdo njerit prej fëmijëve të tyre. Që do në thotë se nëse fëmiu është sado pak i sjellshëm dhe sado pak i mirë, prindrit atë mirësi dhe atë sjellje e çmojnë shumë dhe janë gjendje që me shumë lehtësi t'i japin një notë pozitive, një vlerësim të mirë fëmiut të tyre.
Me gjithë këtë, vazhdimisht janë në tendencë për më të mirën, në kërkim të më të mirës për fëmijët e tyre, dhe gjithmonë nuk e shohin gjithashtu të kompletuar, duan më të mirën për tyre. Është shumë saktë se ata kur nuk ngopen, por ajo lakmia e tyre apo uria e tyre është për të mirën e fëmijët. Do të thonë se cili prind ka dëshirë që fëmijën e vetë të shohë sa më mirë që është e mundon. Mirë po, në asnjë mënyrë ata nuk janë kopratës për të thurur lavdata për fëmijët e tyre edhe për të dhonë vlerësime pozitive. Që do të thotë se nëse eventualisht, e kjo ka mundësi të ndodhë edhe pse shpresoj të jetë dukuria e rallë, nëse eventualisht prindi synon që ose nëse eventualisht ndodhë që prindi në një farë mënyre të mos i japë notë kaluse e fëmijës së vetë. Atëherë kjo padyshim është një vlerësim shumë real se ai fëmijë për një mend nuk e meriton notën kaluese. Që do të thotë? Nga të tjerat. Jo, tamam puna, po jo, dua të them, nëse një prind flet fjalë jo të mira për fëmijën e vet, atëherë s'ka dyshim se ai vlerësim është shumë real. Për arsye se prindi me shumë lehtësi pra e lavdon edhe i jep notë kaluese fëmijës së vet. Nëse ai s'ka arrit me e marr një notë kaluese te prindi i vet, atëherë për një mend është nxans i dobët. Kështu që i tër mesazhi dhe porosia e kësaj ka qenë që ne për një mend ta kuptojmë seriozisht se jemi në sprovë para prindërve tanë për një certifikim shumë të rëndësishëm i cili do të na duhet edhe do të na shërbej në jetën tonë, madje jo vetëm atë të kësaj bote, do të na shërbej shumë edhe në jetën e përtejme. Duke qenë se në shumicën e rasteve ndodh që prindrit ta lënë këtë botë para fëmijëve, në shumicën e rasteve kështu ndodh. Atëherë unë mendoj se është një gjë shumë e madhe, po që se arrin cili do prej njerëzve që për një mend prindi ose të dytë ta lëshojnë këtë botë duke qenë të kënaqur me fëmijën e tyre. Nëse pra dikujt i kanë vdekë prindrit ose ndonjëri prej tyre, atëherë s'ka dyshim se ai duhet ta pyes veten, a thua dolën prindrit e mi nga kjo botë duke qenë ata të kënaqur me mua. Edhe nëse prindrit pavarësisht sfidave e tjera janë në gjendje që ti duan përsëri fëmijët e tyre me kanë atë mëshirë. Shumë është e saktë kjo që thua ti, por përveç nëse përveç nëse, sigur se themi ne, i ja kam plasë zemrën. Dhe nëse prindi del për kësaj bote pa qeni knaqër me fëmijët e vetë. Ose, sigur se themi ne, pa ja u bo halal, atëhera ai fëmijë për një mend është i keqë. Nuk po gjej shprejë tjetër, ndoshta do të duaj ta formulonim një shprejë më të gdhendur, më me edukatë, me gjithatë nuk po gjej shprejë tjetër. Dhe pjesa e dytë, po certifikatën për burrë të mirë kush e nënshkruan, derisa keni marrë komente dhe përgjigje, po thuaj se unanime, të gjithë kanë thënë se gruaja është ajo që jep certifikat për burrë të mirë. Aty ka qenë edhe qëllimi. Dhe e keni shkruar qëllimisht kështu me pikë pyetje në fund për të nxitur reagimet e njerëzve për marrë. Po, qëllimin e kam pas për arsye se njeriu për një mend në relacion me prindërit e thash, nëse ngel, atëherë për një mend ajo është aspes pare nuk ka vlerë ai njeri. Mirë, po vije pastaj sprova tjetër. Për arsye se njeriu rritet, fuqizohet, bëhet dikushi. Pra vazhdimisht shkon duke u vlerësuar pastaj. Po, pra, vazhdimisht shkon duke u vlerësuar, madje duke u shikuar me lupë edhe me mikroskop në situatën tash konkrete, kur fillon të marr përgjegjësi të reja që përgjegjësi të cilat i imponon jeta bashkëshortore, atëherë kemi të bëjmë me një subjekt vlerësues i cili nuk është zemërgjerë si kurse prindrit. Prindrit të bojnë halal, ndërsa gruaja sigurisht që shpesher të shikon edhe të matë me një terezi. Të një që është e prirë për... Me një terezi shumë serioze. Jo, nuk duat të them se gruaja është e prirë për të gjithë vrejtje edhe mangësi. Sigurisht jo, nuk mendoj kësisoj. Mirë, po me këte sigurisht që kam pas për qëllim që të tregoj burrave se natyrshëm Zoti i plotfuqishëm u ka dhënë burrave një epërsi ndaj grave. Po ajo epërsi nuk është privilegj, sa është përgjegjësi. Andaj ata burra të cilët këtë përgjegjësi e ruajnë ashtu si duhet edhe përpiqen për një mend ta çojnë deri në fund me shumë përkushtim, atëherë s'ka dyshim se gratë e tyre do t'i japin vlerësimin pozitiv për ata burra. Në të kundërtën,
unë konsideroj se kemi keq përdorim të asaj e përsie, të cilën në vend të përgjithsis ata e shëndrojnë në privilegj, ose edhe ma keq se kaq në mundësi për të bo keq, në mundësi për të bo zullum. Edhe prap konsideroj se nuk ka zullum më të madhë që njeriu t'i bëj dikujt zullum më të madhë, më me pasoja se sa atë zullum që mund t'i shkaktoj ati më të afërmit vetë. Tash në rastin konkret të dy kategoritë që i përmendëm, zullumin që njeriu mund t'ua bëj, që edhe kjo mund të ndodhë fatkeqësisht, prindërve të vetë, nuk e di çka mund të bëj, çfarë krimi mund të bëj njeriu më të rëndë se sa t'u bëj keq prindërve të vetë. Pas kësaj, nuk di ku, në që fush, në që aren, njeriu mund të bëhet më i pasjellshëm se sa që bëhet i pasjellshëm në familjen e vetë. Edhe nuk ka, po mendoj, keq përdorim të mundësive, të forcës, të pushtetit, të autoritetit, të quaje si të dush, më të madhë se që mund të bëj njeriu në rastin konkret burri në relacion me gruan e vetë, bashkëshorti në relacion me bashkëshortin e vetë. Dhe krejt kjo nuk është feminizëm. Po mendoj, nuk jemi në këtu të folë për t'ja bëtë qefin kërkujt gjoja se ne jemi për drejtat e grave. Jo, unë thjesht jam të tregu një gjatë cilën Islami për një mende promovan. Edhe mbështetje të fuqishme për këte e kemi atë thonjën e famshme të dërguarit Muhammed sallallahu aleyhi vesellem, i cili thotë khajrukum li ehlihi, wa ana khajrukum li ehli. Më i miri për juve është ai që është më i miri me familjen e vetë. Konkretisht, kur thuat ehl, në radhë të para të hynë bashkëshortja, pra më i miri për juve është ai që është më i miri me gruan e vetë, e pastaj për të dëshmun praktik, thot unë jam më i miri me familjen time. Do thonë, se do një teoria është kjo, do në me u bo më i miri, si lu mirë me familjen tënde. Nëse do në praktik, edhe shembull konkret, ja ku jam unë, edhe shifni si sillem unë me familjen time. Kalim tani tek një çështje tjetër kur bëhet fjalë tek trajtimi edhe raportet mes burrit dhe gruas. Një pyetje konkrete, cili është sekreti i një jete të mirë në familje? Nëse dojmë ta përkufizojmë me një fjali, e mendoj që sigurisht ju këtë e kërkoni. Atëherë, unë mendoj se sekreti është që të dy bashkëshortët jetën pasi që ta kenë lidhur kurorën, se kurora është një lloj kontrate, është një lloj marrëveshje jetësore, se do ta kalojnë jetën së bashku pra sa është e mundur, në momentin që e lidhin atë kontratë, padyshim që para atij momenti të dy duhet të jenë shumë syçele dhe mendoj se secili njeri, mashkull apo femër, i pamartuar ka ëndër për partnerin e vetë të jetës, partnerin e ardhshëm. Do thonë vajza ka ëndër se si do të jetë burri i saj, por edhe djali ka ëndër se si do të jetë nusja e tij, edhe të dytë sigurisht e paramendojnë partnerin diçka ideal, patmeta, shumë të mirë, e ngjullor. Me gabojnë këtu? Jo, nuk gabojnë, përkundrazi. Unë mendoj se duhet ta kërkojnë të këtillë, duhet të synojnë të gjenë, edhe normal, nëse e shëndrojmë në pyetësor, sigurisht që prej 100-ve do të me ditë se sa pikë do të me i përmbush, ose me i arrit aj, për me mujtë me thonë se e ka kalu testi. Edhe 100% që nëse jemi real, mund tjetë afërt për kryerës, nërsa nëse nuk jemi real, 100% që është e për kryera, që sigurisht se nuk do të arri askush 100%. Mirë po, e bojmë se ndoshta me 50 ose me 51% është kaluese. Edhe tash nëse, po e zom njeriu, që një jetën e vetë, besoj që shumicës u ndodhë, që të kenë disa alternativa, disa mundësi zgjedhjeje, i krahasojnë edhe cili është ma i kapshëm, ma i knatshëm, ma i sukseshëm, atë e pranan për partnerin e arshëm të jetës së vetë. Deri në këtë moment, pra njeriu ka arsye që tjetë shumë cikrimtar. Dhe më thonë, ti tjerë gjana, ti imtësoj, të shikoj. Mirë po në momentin që pranon që të lidhët me kuror, me tjetërin. Dhe më thonë, mashkulli me atë femër, edhe anasjeltës, femëra me një mashkull. Atër prej ati momenti, fillon një jetë
ku gjana duhet të shikohen ndryshe. Tashmo, mos i mbyll sytë dhe me andru që ti si djal i ri, nusja jote me qene përkryme, vetëm ki e parasysh një gjase, as ti vetë nuk i përkrym. Andaj, nëse kërkon nuset përkryme, ki me mbet pa martu për ta njetën. Edhe një vajzë nëse kërkon burt përkrym, ka me mbet pa martu për ta njetën për arsye se njeriu i këtil, mashkull apo femër, nuk ekziston. I përkryer është veç krijuar si fuqi plot. Por e shikon një të pranueshëm, suaza të pranueshmes, edhe pastaj kur e kalon pragun e martesës, domethënë edhe i futet jetës së re me status të ri, atëherë vim te pyetja jote bujar, cili është suksesi i jetës së suksesshme bashkëshortore, është mirëkuptimi. Mirëkuptimi. Dhe unë konsideroj se ndoshta në situata të caktuara sprish punë që njëri tjetrit t'ia kujtojnë obligimet. Sidomos ato juridike. Po mbi të gjitha unë konsideroj se jeta bashkëshortore më tepër se çdo gjë tjetër duhet të ngritet mbi baza të dashurisë, harmonisë, mirëkuptimit, mëshirës gjithsesi, edhe asaj që quhet bashkërënditje ose bashkëpunim, bashkëveprim në mirësi edhe në devotshmëri. Përndryshe, në atë moment kur fillon jeta bashkëshortore me funksionu me kërkesa juridike, hej, a e din cilë është obligimi jëtë? Me i thonë gruja burit, buri po, ama e din edhe te obligimet tua që janë drejtat e mija e kështu me radhë, atëherë në situatat këtila sigurisht që jeta bashkëshortore ka me rëshqit drejt krizës. Ndërsa, po du të themë se nga njëherë vije, është njerëzore dhe është e natyrshme që të mos funksionoj deri në fund. Pra të arsye... Si duhet ti te kaloj burë që ta fitoj atë epitetin e burit mirë, si duhet i te kaloj këto probleme? Ato i te kalon me madhështi, e madhështia që ndron pikrisht në tolerancën e ati i cili i ka do mundësi më të theksume se ai që ndron për ballë ti. Çka do në thot kjo? Madhështia e prindet që ndron në tolerancën edhe zemërgjërsinë, po edhe dhëmshurin e dashurin dhe i fëmijëve të vetë. Madhështia e burit shëndron gjithashtu në tolerancën edhe mirëkuptimin ndaj gruas vetë. E kenje e përsi, në base njeriu në situatat caktume, po mendoj fiziku i ti i alejon që të ushtroj edhe dhunë, mirë, po ashtë kjo madhështi? Jo, në mendoj se kjo është poshtërsia ma e madhe. Dhe më thonë, e përsin fizike, ta shfrytëzoj ose ta kesh përdor njeriu thjesht për të dhunu një krijes të dobët, unë mendoj se kjo është poshtërsi, edhe për këtë arsye është thonë ato, është fjala për gratë, bashkëshortet, i nderon ai që është fisnik dhe i nënçmon ai që është i poshtër. Do thonë, madhështia e burit qëndron pikrisht në nderin dhe trajtimin dinitoz që i ia bën gruas së vet, edhe e kundërta, poshtërsia qëndron në poshtrimin dhe nënçmimin e gruas thjesht vetëm sepse po mundet. E ka gjithë një krijes të pambrojtun edhe hajtë tash që të e përsi që pëma ofron ose pëma mundëson mu gjendja ime fizike ku të adion, do më thonë hajtë ta shfrytëzoj në dhunë. Dhe prandaj në këtë rast vjen shprehje që certifikatën për burë të mirë e jep bashkëshortja. Po, kur e jep bashkëshortja, bujar, kur e jep bashkëshortja, ajo është ashtu. Po, mënoj, kjo mundët me pas edhe përjashtime, për arsye se nuk janë gjithë njerëzit të mirë. Nuk janë të gjithë burrat të mirë, nuk janë edhe të gjithë gratë të mira. Tash mundet me ndodhë me qenë dikosh një sprovë me një grua të pa, që thojnë të pasoj. Edhe ajo, si me thonë, këtë përimend me qenë burri mirë, edhe ajo në një farë mënyrë e thëtë jo, këtë nuk është burri mirë. Mirë, po këto janë përjashtime, nuk po flasë për përjashtime. Por mund të marim edhe vetëm kështu, nëse përimend për një burë, gruaja thotë, këtë burri jemë përimend është burri mirë, atëhera i sigurisht është burri mirë. Ai sigurisht është burri mirë që i bie se ne mund të shtiremi njëri tjetrit sa duam, ke shok, ke koleg, ke miq, ke njerëz me të cilët takohesh në xhami ose njerëz me të cilët del pi kafe ku e diun se çka, gjysmë ore, një orë e ke shumë të lehtë të shtirësh, edhe të paraqitesh ai që nuk je. Të tregosh gentleman edhe zotni, të tregosh i sjellshëm edhe tolerant, mirë po me atë personin që jetu e kalu jetën edhe asgjë nuk ndani, kur farë sekreti. Nëse për një mend aty je zotni, atëherë për një mend je zotni. Ama me ata që rrinë vetëm gjysore një aftë, zotni lëku është shumë diskutabil. Pa.
Vazhdojmë në kuadrë kësaj temës një tjetër thënje, për burë bashkëshorë të mire në shkruan bashkëshortja, për prind të mire lëshojnë fëmijët, mos të harojmë edhe dëshmi të fqinjive, kolegve të punës, gjematit, gjamis, kështu me radhë. Pra, buri mirë është ai që dëshmohet edhe në rastet të tjera. Buri mirë, bujar është ai të cilin njerëzimi e pranojnë për burë të mirë. Nuk lidhët në base shumë drejt për drejt, po me gjithat e lidhët me temën tonë, kur ka qeni dërguar i sallallahu alejhi vesellem në shoqëri me disa njerëz edhe dikush e kam bart një gjenaze, edhe për atë gjenaze kam fol fjallë të mira ata që ishin prezent, i dërguar i sallallahu alejhi vesellem tha u e gjebet, u kry, u ba obligim, ashtu ashtë. Pastaj kalun me një gjenaze tjetër, nuk folën mirë për te, i dërguar i sallallahu alejhi vesellem prap tha u e gjebet. Ashtu ashtë. Edhe e pyetën, pse në të dyja rastet the kështu, po tha ju jeni dëshmitarët e Allahut në tokë. Pra njerëzit nuk ta japin me lehtësi vlerësimin se je i mirë. Tjetër është kur bojnë lajka, mirë për lajkat, më tepër janë hipokrizi edhe ato nuk, po mendoj nuk mirën parasysh, po flasim për vlerësime. Po, për vlerësime të sinqerta, korrekte edhe serioze. Dhe më thënë njerëzit kur e pranojnë dikend, pa ndonjë interes, po saqerisht kur e pranojnë njerit thjesht për i cilit edhe nuk shpresojnë se kanë mja pa hajre ndonjëherë, po me gjithate e bojnë një loj unanimiteti se ai njeri është njeri i mirë, atër për një menda njeri është njeri i mirë. Po, neve në ndodhë nga njerë, në rastet caktuara me ndëgju për disa njerës, një loj koncenzusi të njerëzve që e njohen se për një mend filoni është njeri i mirë. Edhe tash në situata të këtilla ti nuk ke pse e vënë më dyshje mirësinë e atij personi, të pas parasysh se këta që po flasin për te nuk kanë asnjë interes nga të lavdruarit e tij. Por thjesht është një përshtypje të cilën ata e kanë fituar dhe e përshtypja është krijuar në bindje në një farë mënyre. Dhe ne gjithnjë kur flasim, pra gjithnjë kur i vlerësojmë njerëzit bujar, flasim vetëm me një përgjegjësi të kufizuar gjithsesi, në bazë të asaj që dimë. E ajo që ne dim për njerëzit është e kufizuar, mirë, po me një shoqërim të gjatë, ajo që dim mund të jetë shumë e thellë, po prapë mbetet, si me thonë, vlerësimi kryesor, ai vlerësimi të gjithdijshmit, Allahut fuqiplot, që i di dhe të fshehtat edhe të tukshmet. Mirë, po në një farë mënyre, ne jemi dëshmitarët e Zotit në tokë, dhe kur njerëzime pranojnë dikend për njerit mirë, ai duhet të jetë njeri i mirë. Po, një tjetër thënie keni shuar në formë të thirrjes. O ju fëmijë, kur të vijë babai në shtëpi, buzëqeshni, sepse bota jashtë shtëpisë edhe ashtu është mjaft e grysur. Se kjo kërkesë drejtuar fëmijëve? Po, para kësaj kishim kërkesë drejtuar prindërve, drejtuar burrave, që është cilën me bashkëshortet e kështu me radhë. Pse tash mos e plotësojmë me një kërkesë tjetër. Në fakt, fëmijët presin që babai të vijë disponueshëm në shtëpi, sikur po, se edhe keni përmendur edhe emisioneve të tjera. Sigurisht që po. Mirë, po duhet të mos harrojmë se edhe disponimi i fëmijëve dhe buzëqeshja e tyre ndikon shumë që babai t'i harrojë shumicën e brengave që është përballë me to jashtë shtëpisë. Ajo që për një mendun gjithmonë insistoj në te, bujar, është që atmosfera brenda shtëpisë apo atmosfera brenda familjes duhet të ruhet ngrohtësia e saj me fanatizëm. Edhe duhet të mos lejohet në asnjë mënyrë që ajo të destabilizohet, për arsye se ajo është vija e fundit e mbrojtjes e secilit njeri. Po mendoj e secilit njeri, kur nuk e kam për qëllim individin, për arsye se sikur se e dimi individi edhe nuk mund të mbijetoj i pavarur, i vetmuar në këtë botë. E kam përmend disa herë Ademin alayhis salam, Allahu e krijoi dhe e vendosi që të jetojë në xhennet, mirë po ai prap, si më thon, ndjehej keq, nuk arrinte të shijonte gjithë ato mirësi, mbase vet as edhe nuk e dinte se çka po i mungon, mirë po Allahu e ditë se i mungon dikush i cili ka më e plotësuar ndaj ja krijoi edhe bashkëshortën. Edhe ja mundsoi që të jetojë në familje. Familja pra është një gjë shumë e rëndësishme. Dhe atmosfera e ngrohtësia e familjes duhet të ruhet shumë. Secili pjestar i familjes, dhe më thonë prindrit të dytë, por edhe fëmijet, secili për i tyre, e kanë pjesën e vetë të përgjegjësisë, po hajtë mos të flasim
për përgjësi, po të themi e ka se cilat pjesën e vetë të kontributit dhe të punës që duhet me e bo, që për një mend disponimi edhe harmonia e familjes me umbajt në nivel. Ta se cili e plëcon atë pjesën e fotografisë për të kompletuar. Po sigurisht që po. Tash për shembull baba punon ditën edhe unë mendoj se cili prind, se cili krye familjare ka këtë breng, janë mundësit pastaj ato cilat e determinojnë sa do të jenë gjendje me realizu dëshirën e ti, po se cili për i tyre ka dëshirë kur shkoj në shpi pas dite ose në mramje, të marrë diçka. Çka do të qoftë, ndonjë ushqim ose ndonjë frutë ose ndonjë ambëlsirë ose kështu me radhë për t'i gëzuar familjarët e vet. Po them secili e ka këtë dëshirë. A e ka secili mundsinë është tjetër mohabet. Dhe ai don në një farë mënyrë krejt atë lodhje me harru, edhe don atë mallëngjim që e ka për familjen, të cilët nuk i ka pa gjithë ditën, përveç tjerash me kompenzu, madje me bot manifestohet dashuria e tij me një dhuratë që do ta çojë në shtëpi. Tash, të njëjtën duhet me përjetu edhe fëmijët, edhe në rastin konkret edhe bashkëshortja e cila eventualisht e pret burrin në shtëpi, që ta presin me buzëqeshje, ta presin me gëzim. Nëse eventualisht edhe kanë ndonjë breng, ndonjë problem, nuk është e thonën që sapo të hyj baba në shtëpi më një herë ta paraqesin atje, posaçërisht nëse nuk është emergjent. Që të mos e mërzisin. Lejnë njerën le të pushoj, për pak qaste le ta shijoj atë ngrohtësin edhe mbëlsin e disponimit familjar. Para me ndoaj rasti interesant, bujar, i asoj gruas Umu Selemes, Allah qofti knaqur me te, e cila e ka prit burin mbramjen në shtëpi, e kam pas një fëmijë të vogël i cili ka qenë i smut. Edhe baba ka ardhë në shtëpi në mbramje, masi është bërë terë. Edhe ai fëmija ndërkohë ka vdekë. Ka qenë foshnje e vogël e sapo lindon. Edhe baba kur ka ardhë, e ka ditë se e kalon fëmijën e smut, i ka thonë, si u bo Sabia. Nona i thotë, kur ma i qetë nuk ka qenë. Do thëmë, fëmija ka vdek, mirë po në një farë mënyre nuk po donë mja, po mendoj mja prish disponimin për pak qaste edhe i ka bo darkën e pastaj i është zbukuru burit vetë edhe kanë fjetë bashke, kështu më radhe dhe në mëngjes i thotë, o burim, thotë, si kur dikush të ta kish huazuar një gjo, e pastaj me arë me e kërku gjën e vetë. A do të mbete i hatre, a do të hidhrojshë, si kur ta mirte gjën e vetë, atë që i takon, thot jo, nuk ka logik me mbet hatri. Atëherë thot, kije parasysh se atë fëmijë cilën Allah na dhuroi, Allahu e ka marrë mbram, edhe ti bëhu i fortë edhe bën sabër. Pra? I kanë tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe është qudit prej asaj fisnikrije të asaj gruaje, dhe thuhet se ajo grua atë natë ka ngel shtatzon me burrin e vet edhe prej pasardhësve të saj faktikisht është rrit, leçë është rrit numri, po janë bë fëmijë shumë të mirë, domethënë edhe kontribues për komunitetin. Tash mesazhi i kësaj nuk është që deri në këtë skajshmëri të vdes njeriu ne të mos i kallëzojmë babas. Mirë po edhe për një gjatë të vogël e cila ka ndodhë, nuk është se duhet detyrimisht të mërzisim. Thjesht të përpichemi edhe nëse kemi hale, nuk ka familje e cila nuk ka hale, probleme, brenga. Edhe nëse ka tila, të përpichemi që ato deri në maksimum të amortizojmë dhe krahas kësaj, të përpichemi gjithashtu që të gjitha ato të bartim së bashku e sigurisht kur e bojmë një gjatë tilë kështu bashkërisht, ato do të jenë shumë më të përballueshme, edhe do të jenë më të lehtë familjare gjithmonë. Gjithsesi, ajo ashtu i ngelet barra kryesore atij, mirë po të afrohet për shembull fëmia, ti thot bab, mos u brengos se bëhet mirë ose kështu me radhë, po mendoj se edhe për prindin është një lehtësim shumë i madh. Edhe tani shikues të nderuar, ne do të shkëputemi për pak çaste për t'u rikthyer më pas, ju mirpresim juve nëpërmjet telefonatave. Të
dashur miqë, rikthyer në pjesën e dytë të këtij emisioni për tejtë së Rimës. Jemi në shoqëri të hoqës së Krem Abdyu, me cilin në pjesën e parë folëm për tematikën e familjes, raportet mes bashkëshortërve, prindërve dhe fëmijëve dhe në përgjithësi në familje. Ndërkohë tani do t'ju mirpresim juve që të na telefononi për të bërë pjesë e këtij emisioni. Nëse do thoni diçka lidhur me atë se çfarë tha hoqja gjatë pjesës së parë, por edhe për të bërë pyetjet e tjera. Dersa regjia më njofton se kemi telefonatën e parë në lidhje. Mirpresim, alo. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, ju përshëndet me fjalën Assalamu alaikum, para të Allahut. Aleikum salam. Dersa më bën një pyetje hoxhës. A është e mundur që ne dimë se i dërguri i Zotit ka thonë vetëm tri dua i pranën, Allah Gjeleshanu. Edhe me marri, me armët marrë, me lasit me quën në gjenet dhe posë gjenetit. Ashtë të vërtet që vetëm tri dua pranën të Zotit? A ka diçka tjilë nga Muhammed e Islam? Po? Ashtë e mundur? Po? Ashtë e mundur me lasit ta Allah Gjeleshanu u marrë më të marrë më të quënë në gjenet. A ka lidhje kjo me që ato tri dua që thati, a diçka tjetër ashtë? Ja, ja, me që të tri dua. Dua të Allah Gjeleshanu u që i përmen, gjithet është ati që i bënë zullën. Aha. Edhe njëri të farë që është, të dyta. Edhe treta është... Prindë për fëmijën. Treta për të bëjë është edhe prindit. Do thon dy pyetje për ty në shtonë. A kanë vënë dy pyetje se çfarë bëjim konfuzionum këçit. A kanë dy pyetje me laset me të marrë me të shkuën xhenet një jo, edhe çdo tri lutje? Ja vetëm një pyetje ne kam për to, e kam vetëm një pyetje që marrë me të marrë xhenet për vetë se tash në mjet po mendoj diçka thjesht kështu, më vjen të ndjeka me pyet, a është e mundur që shtat Zoti në Kur'an ose kjo është pak? Që mund me shkuën në gjennet, edhe që, më në përvjet të që atëm po ato në trajdoj realitetin. Kjo është njo, e ajo për doat, qka ke? A ke pyt? A është e mundë, du më vjetë dhe o gjallat, a është e mundë. Mirë, zëtëni, a mund është me konkretizu pytjen tonë dhe lidhur me qështjen e parë? Do më thonë, tri doat që pranon të Zotit, qka është pytja këtu? Po, që po që pranon të Zotit, që tri doat që pranon, du me ditë, A është mundur që, a mund me ndodhë kje që mund më të që Allah Gjeleshanu unë me shku në gjenetin me posë gjenetin me sy. Me posë gjenetin, edhe me pove të më ato që ata Allah dhe jenë një po në gjenet edhe është në Allah Gjeleshanu unë. Unë vazhdoj të mos e kem qartë pyetjen, falë, inderuar, po... Mirë, ne dresaj që kuptumë... Do një dini për hadithin, apo? Po, kjo është e para që dhe që ke, që ka është në pyetja që ka du me thonë në, që shkon në çfarë edhe çfarë Allah çfarë lejon me pa në xhenet edhe çfarë lejon edhe asim në Zotit me pa. Që këtë dynjë vetëm e dinë se vetë dërguari Allah dhe nëshon në u, pejgamberi Muhammed sallallahu alajhi wasallam gënon ti njerëzit me fajta të çin. Po njëri në tull që ajo thon, me bë dua, kur të bësh dua, kur të çesh duhet me bë dua. Në atë moment më marr ti edhe më të ngrit lart. Po ka shkojmë me më pa, vetëm ka të zbrezin tut, sa jep Allah dhe nëshon u perdën atë Mirë, dhe të bëjë hoqë ndo një sharim lidhur me këta. Falënderit. Adherë, hoqë? Njeri ju nuk mundu të me shku në gjenet pa vdekë. Në më thonë, deri sa jenë këtë dunja. Bon doa, bon vejprat mira, bon qka bon, gjenetin kime e përjetu masit të vdesësht. Duke qenë gjallë nuk ka mundësi me ardhë, me la që ty me të marë edhe me të qunë gjenet. Jo që nuk ka mundësi, se Allah ka mundësi për gjithë shka, por nuk ndodhë. Mm-hmm. Për arsye se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka tregu, madje këtë e ka ilustrua edhe me shembuj të caktum, kur thuhet kush e bën këtë punë, kështu edhe kështu, nuk e pengon nga hymja në gjenet përveç se vdekja. Dhe më thonë, ende s'ka vdekja dhe s'mundet me hynë gjenet. Kështu që njeriu derisa është gjallë, sprova e tij është që të jetojë në këtë botë ashtu si duhet, edhe të bëjë investime edhe përpjekje që pas vdekjes e pas ringjalljes të arrijë xhenet. Po, dhe është vërtet që pranohen lutjet e këtyre. Ato që o përmendën, ato nuk janë lutje, ato janë mallkime edhe nuk janë vetëm të atyre. Ati që është bosë zullom, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam,
do më thonë, Allahu nuk ja këthen mrapsht malkimin. Prindrit për fëmijën e vetë, gjithashtu nuk ja këthen mrapsht malkimin, po edhe lutjen për mirë, edhe duaja e udhëtarit. Mirë, po nuk janë vetëm këta. Do të thonë, këta tre kanal në një hadith që janë përmend, mirë, po ka edhe plot hadithe tjera, që Allahu i madhruar u aplëcën njerëzve lutjet, madje nuk do të kishte kuptim, sigur të ishin të kufizuara, s'do të kishte kuptim fjala e Zotit, lutë muni që të përgjigjem unë juve. Pra, kjo është e gjanë edhe e pa kufizume. Pa. Vazhdojmë tutje, do të mirëpresim një tjetër telefonat tani, alo? Selam aleikum. Aleikum, selam. Kam një punim se kam mundësi. Po? Një punim e kam që se kam mundësi. Po, i dëgjojmë haji. Një vrepeshore më të sakta, më mbinëse, për ta presuar besimin pa dyshim se është vetmia. Ky fenomen i fshin paradykimet, amendjet, dyfyrsin dhe të radhit në anën e atyre që Allahu Gjeleshanuhu i gjithë mëshishmi ose do të nga shpërblej për vepat e mira ose do të nga denoj për vepat e këqija. Ju përkujtoj se të dërguarit dhe besimtarët në vetmi kanë dëshmuar sinqeritetin për Allahu Gjeleshanuhu, po ashtu për pabindurit dhe mkatarët në vetmi e kanë volos hipokrizin e tyre. Ibrahimi a.s. në vetmi i ka shkatruar idhujt. Isufi a.s. në vetmi është ngritë shumë me moral të lartë përbol një hipokrite. Musa a.s. në vetmi ka biseduar me kryusin e gjithësis. Ndërsa, Muhamedi a.s. i vequar në shpillën Hira e pranoj mesajin hynor, Koranin famlar, shikus të ndëruar, me qenëse në vazhdimësi nga instantet, dhe shakeqet, po etikohen hëgjëllart se gjoja po e përbuzim gjithë temnore, që nuk është atë pak e vërtet. Unë do të përmendi vetëm disa raste. Kjo hëgjëllarët në përgjëratat të ty në i përmendin gratë e ndërume. E përmendin në surën Al-Imran, ajeti 36, nëna e Mejremës tha, të lutem ty që të më mbrosh atë dhe pasarësit e saj, prej ndjollit e malkuar, se lutje malstore, asë kusht e ka borë për para. Gruja e Firaonit, i lutje me betmi zotin e madhryshim që ta ngrisë një shpi në gjenet e ta largën nga pizullum qarë. Nëna e Muhammed Ismaili, pas i vdicë bashorti një trektori dhe vëshim, u sprabua se mbeti me dyjetim, e për të botat të shkia edhe ma e madhe, Muhammedit zotin i e sprabon me të dyshyt edhe mbeti i verbet. Që anon e dhe voqme, pasi fëmis shkollin në gjumë, ajo në vetmi ju drejton të gjithë më shirës më shërusit, që të krejtë e pavër i të birit të saj. Dhe prej lutjeve të shumëta, me vite, më ndodhi mrekullia dhe Muhammedit të kësy shqimin për të bërë djetari maj madhi hadithit dhe libri i ti, Sahih Buhari të lezohet me mas shumë të pas kronit famlarë. Gjithashtu, ne asniherë nuk guxojmë të harrojmë se gjyshet dhe nëna tona me edukimin e fëmijëve që bënën dhanë një kontribut shumë të madhë. Dhe në fund, apeloj të nënat e tjera dhe ato që të bëhen nëna, natën e vetmi, të lutën, të lutën fëmijët mëshiruesit për fëmijët e tyre, sepse gjendja përfatkeqësisht përfitohet. E këtë fëmijët janë amanet që duhet të zbatohet. Ju përkujtoj se vetëm në dy vitet e fundit, 7.000 fëmijë kanë kaluar në përburgje dhe gjyte. 10 gra dhe adolescente dhe gra nuse të reja për çdo ditë shkojnë në Maqedoni për aborte. E kjo është një fatkeqësi që i kushton popullit tonë. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Aleikum salam, faleminderit shumë. Dhe ishte si zakonisht Haji Ziaja që sjell nga një shkrim që e përgatita i zakonisht. Vetëmia, trajtim interesant shumë. Po vetëmia i ka përparësitë e veta, po i ka gjithashtu edhe të metat e veta, që si mbas kësaj mbetet, dhe më thonë, relative të vlerësohet se a ju banë të gjithëve dobi vetëmia. Ndërsa, ajo që për një mendë është e pamohueshme, e i cilin vetëmi është i mirë, a i sigurisht edhe sincerisht është i mirë, për arsye se veprat më të vlerësuara janë ato cilat bëhen në vetëmi. Për atë arsye, për shembull, namazi i natës ka vlerë të veçantë për shkak se bëhet në vetmi. Për atë arsye, agjërimi ka vlerë të veçantë për shkak se bëhet në diskrecion. Faktikisht, askush nuk ka çësje në
faktin se është dikush agjërueshëm apo jo. Ndërsa një gjë që për një mend më pëlqej edhe do doja me e riformulua është thirrja që u bëhet nonave që në vetmi e posaçërisht natën të luten, t'i luten Allahut fuqiplot për mirëqenien e fëmijëve të tyre dhe për udhëzimin e tyre. Kjo ishte e mrekullueshme. Vazhdojmë tani tutje, do të mirëpresim një tjetër telefonat, alo? Alo, mirë mama, selam aleikum, rahmetullahi barakatu. Bismillah rahman rahim. Bu po ndërkohë një fakt pak, zotri i nderuar, zotri hoq, që fjalë të mira, edhe të bukura, ka rënë të suksesshëm pe kanë xhallar. Për të bërë zullum, zina, vjedhje, plashtitje, të ideve, krenarisë dhe planifikimeve biznesore. Ju lutëm dhe të një nda pak, kësë më dukët pak me nda dhe që të xhallar mirë me këto. Së në të rejtë dhe gjallar, të shme apo që atë qikë dhe zbërë fjallë, shkët që shme, por mas shpine që allo bëjtë. Dhe të një nda pak, po më dukët se dhe Allah i ka nda gjennet edhe gjennet. Në që se bënë pak, që të pak me shqaru që edhe xhallar, vetë një bimë që ndëgjëj që televizion, apo kur ta koni xhallar që në dhe në mësë për fjallë të mira e ma shpine me gjithë, me pjashqitje, me bo zina, e kështë më rrë, e si dhe mos ideve biznisore. Selam alekim, rahmetullahu barakatuh, në atër e mirë. Më selam. Po hëgjë. Kishte pak në atësi. Nëse unë nuk e di për vete, edhe nuk ka rëndësi, faktikisht, cila ishte arsyeja dhe cila ishte burimi i këti frustrimi, po mendoj nuk di une që ka hoxhallar që mbajnë hytbe edhe i bojnë ato veprime cilat i përmendi i nderuari në paraqitjen e ti. Po si kur të kishtë të këtil, atër s'ka dyshim se dhe për ta ka që ka thuhet. Dhe tjetë një njeri në ditën e gjykimit që do të futet në gjehnem edhe kanë me e pa njerëzit duke usil i lidhur për zorve të veta, sigur se silet gomari rrëth strumbullarit. Kështu e përshkruan pejgamberis Allah e Selim, edhe i habiten, quditen me te ata banorët e gjehnemit edhe i thojnë, o filan, po ti në atë bot, kur kemi qenë në dunja, na folëshe për punë të mira edhe na nëzithëshe që të largojme prej punëve të këshia, që ka është puna jote që e ka të ndisë në këtë gjendje. Thot po, thot unë ju flisja juve që të bëni mirë, po vetë nuk bëja, edhe ju thoja që të mos bëni keqë, por vetë bëja, dhe tash njëri ju nëse për një mend fletë mirë e vepron keqë, atër gjendje e ti do tjetë sigurisht shumë eratë. Me gjithate ne, kur ndëgjojmë diken të folë mirë, mendoj se është benqëria e kërkon që ne të marim të mirën prej ti, edhe nëse në veprimtarin e ti kemi vrejtje. Nuk prish pun, po thëmë, që nëse dikush e promovon një vlerë, qoftë edhe verbalisht, atër në atë vlerë të marim, pas taj aja të të këshia ti ka për veti, ne të përpichemi për vetën tonë që të bojemi sa ma të mirë. Në të vazhdojmë tutje që shojmë nëse kemi një tjetër telefonatë, mirë presim, alo? Alo, mirë mbrëma. Salam aleikum. Aleikum salam. A dhe një pyqe për hoxhën? Po. Hoxhën dëruar, jam një fillestare në Mbulej, po nuk po di që është një përshëndejt, a do të një përshëndejt edhe këto mutrat muslima në kanë në Mbulej, a këta Mbulej, një salam aleikum, apo veç ku shënë në Mbulej, një salam aleikum. Dhe qartë. Edhe e dyta, para se me qitë në bulejësën, nëse më në rrëgja më në qëtëru diska, dhjit para se me qitë në bulejësën, këm po kërash me qitë, po nuk më zonë kështë gjumëve. Më diska ishin tulli figure shumë e kete, jaulli më diskajke, po një pori një një motër në bulejësën ndonë. Po tani u quva për krevetit, e rohë në shadet, e lotu, me u dhubilar një në shetan e razin, bismillar Ramon Arren. Këta u panë dhe tri, nështat dhe këmë sanë. Amo, veç kështë të lu. Mu ka ba pitë, pëse mu gjithu kjo të gjamë. Mirë, e qartë. Falinderit. Të qështja përshëndetja me selam nuk ka kufizime. Në do thonë është me mbules ose pa mbules, për shëndete me selam, po nëse ta mërmenja që se dikush selamin nuk e donë si përshëndetje, në basi i pengon ose i duket se është përshëndetje arabe, edhe pse nuk është përshëndetje arabe. Selam është përshëndetje shumë dashamirëse, edhe shumë kuptim plot. Po, me gjithate,
do më thonë nëse të duket se nuk e dojnë selamin, atër përshëndeti, qysh kanë qef mi përshëndet. Me rëndësi është të kuptojmë se përshëndetja është një gjë etike, është një kulturë që ne muslimanët jemi më të thironit që ta aplikojmë. Ndërsa ajo pjesa tjetër tu ka diftu ose ke pa ëndër ose kështu me radhë, nuk ka rëndësi edhe mos thuj mu ka bo pik, mos u merë me atë punë edhe ajo ka përcen. Qartë, vazhdojmë tuti, mirë presim një tjetër telefonat tani, alo? Alo, mirë mama. Mirë mama. Disha me bunë një pytje për adhurimet në filje që të bona. Apo në vëgjën? Po. Për shambu, jem shumë e koncentrumë e vesh në përmandin Allahot. Më tënë, jo këtë qirat në namazin e natës, adhurimin, këto si e me mirë, sikur se këto tjetërën. Më tënë veç për adhurimet në afilje. Shpa shardë bëjdi këtë derin pasës njëherë, po të më tënë nuk adhuroj natën, nuk bëj namaz natës, a me vazhdu që shtë? Pra, e një dhe përkushtuar në dhikër, në përmandin e Allahot. Po. Ta është nuk përdi, të më dokët pak si qeku liber. A më e me detyru vetëm pak edhe këto tjerat, a me vazhdu që është të me qenë të shmatinje. E qartë. Ju këptuam, falinderit. Marë një mirë. Njeri jo e sheh vetën e vetë edhe i vlerëson veprat që i ka. Aty ku ka përparësi, aty e vazhdon. Aty ku e sheh se ka ngecje, aty përpiqet që të përmirësohat. Në këtë pyetje ajo që është shumë pozitive është se po bëhet fjalë, domethënë thër brenga është për adhurimet vullnetare që prej pyetjes e kuptova se atë pjesën obligative, domethënë shikuesi i nderuar e ka kapitull të mbyllur, domethënë kapitull të krym. Domethënë s'po pyet për gjërat obligative për shkak se besoj që s'po ku ashtu e kuptova, po jar që e ka të kryme. Tash te adhurimet vullnetare na file, dhikri, pa dyshim që dhikri është një prej gjanave më të lehta, por njëkohësisht edhe më të vlefshme. Kështu që me dhikri pas ke punë të mirë edhe vazhdo kështu. Tash, gradualisht fillo me investu në vetën tane nga pak edhe me namaz nate. Nëse arrin dy recate me i falë natën na file, a është namaz nate. Nëse arrin 10 me i falë, a është namaz nate. Tash, 10 është ma mirë se 2, mirë po edhe 2, është ma mirë se hiqë. Gjithashtu edhe agjerimi na file, nëse eventualisht ti pët mundësia ndonjëherë, pse mos me apliku? Qartë. Mirë presim tani një tjetër telefonues. Urnoni. Salamu alaikum. Aleikum, salam. A po mund të keni pytje? Po. Dhe shtë me po pytje për tome që përmohen tome të përshamull, edhe tash e po me përmohet 30, edhe tash përmarin pomen, mas këta shëve të atë që shpijt vetë, për tjelin pomen edhe 20 përshamu të shpije vetë, që është të shpije. Për femra është fjale? Përshamu dhe, kur po ju desë një mëgët, Po, e qartë, e kuptova. Edhe të shë përshamu edhe familje vetë, pomen të shpije vetë. E qartë. Përndet, selamu alaikum. Alaikum, selamu alaikum. E pamja është një veprim që ka karakter fetar, po më tepër është një veprim social. Është i mirë, pa dyshim. Njeriu kur sprovohet me rast të vdekje, e kupton se sa pozitive është bujar e pamja kur vinë njerëzit me të ngushlua dhe me të dhonë gajrat. Për një mend, që ato 3 dit nuk jenë edhe të lehta me prit njerëzë në vazhdimësi, mirë po shumë me lehtësie përbalon njeri dhimbjen, e vdekjes së familjarit edhe ati që e ka dasht. E tash, në situata kur vdes për shembull një grua, familja e burrit e mbajnë të pamën, po e zonë 3 dit, pastaj edhe familja e saj kanë dëshirë të mbajnë 1 dit ose 2, edhe në këtë aspekt nuk ka kur gjatë keqe. Edhe ata e kanë të njëtën arsye që e kanë këta për me mbajnë të pamën. Nuk ka, një gjatë duhet të kuptojmë, se nuk kemi diçka të definuar mënyrë strikte lidhur me këtë punë, se a duhet veç këtu, apo bon edhe aty, a duhet ka që ditë, apo kështu. Në një farë mënyrë, kjo punë ka aqë hapsirë sa që të thuhet se bënd shkohet me ate që njerëzit qofte edhe heshtë të raze e pranojnë si tradit ose praktik shoqërore të përgjithshme. Nëse kemi edhe telefonatën e fundit, do të mirëpresim, alo? Urnoni? Po? Selam aleikum. Aleikum selam. A bo një pjotje, po? Po, urnoni.
Çfarë pyetje keni? Pyetje, a bën për me vlut? Çka? A më jalon dikuj me i fukareja, a me bo me vlutin qysh, që të argjimet, a qëla ma mirë? Mirë. Me fukareve, a me vludi, a që të argjit... E kuptuam. Me vludi, një avon dikuj, qëtër kuj, me skamnërve dikuj, ne fukare. E qartë, ta. Panderit shumë. Qëtër, fanim nërë, natën e mirë. Natën e mirë. Poqë? Nëse shkojmë ka hajo se cila është ma e sigurt, realisht njëriu në situatën e këtil, nëse kemi të bojmë me... Podojmë për shembull diçka për të vdekurin me bo, atëherë në këtë rast më mirë është me jallon fukaras. Po mendoj për arsye se e bëjmë një veprim të bazuar që është sadakaja. Edhe në një farë mënyrë për këto s'ka diskutim, krejt. Po mendoj të me vludi njerëzit ndahen, a me e bo, a mos me e bo. Domethënë kam mirë po të sadakaja s'ka kërkush se thotë mos me e bo, kështu që shkojmë te ai e sigurta. Faleminderit shumë hoqëshit me ne. Faleminderit thotë ju. Dashur miq, të jardë fundi i emisionit të sotëm për tej serimës. Faleminderit që na ndoqët, miropa.